Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi me Pajgjurmë këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do sillim shumë informacione edhe dëshmi për persona të humbur, persona që janë trajtuar gjatë në studion e emisionit Pajgjurmë. Por do sillim një histori nga qyteti i Fierit, një nën, një zonjë do të jetë pas pak me mua në studio. Dua ta nisë emisionin me një letër, pasi rubrikën e letrave shpeshherë e kam prezantuar gjatë kohëve që kemi qenë në transmetim live dhe një letër kam mbritur nga qyteti Elbasanit. Një zonjë që na i ka dërguar. Kjo letër realisht është hapur fillimisht nga redaksia e emisionit Pajgjurmë dhe ka vendosur redaksia që të lexohet mesditën e sotme. Përshëndetje, emisioni Pajgjurmë. Jam një vajzë 20 vjeçare nga qyteti Elbasanit. Me historinë time kërkoj t'i jap zë gjithë vajzave si unë. Le të jetë kjo letër një histori frymëzimi për të ndryshuar një herë për gjithmonë mentalitetin e vjetër, kur vajzat nxiren nga shtëpia ende pa shijuar adoleshencën e tyre. Si unë dhe kushdo tjetër që ka fatin tim, kur në moshën 15 vjeçare, familja më fejoi pa dëshirë me një person që kishte qenë përpara i martuar. Dhe unë pse mësova shumë vonë të shkuarën e tij, pasuria verboi të gjithë familjarët e mi, të cilët donin që të siguroni një të ardhme më të mirë për mua, por pa marrë parasysh pasojat e rënda. Pa menduar se çfarë ndjeja shpirtërisht, kur ende, për ta kuptuar thellësisht çfarë ishte dashuria e vërtet, ra shprehje këtij mentaliteti mediokër. Ai jetonte në Itali me familjen e tij, kur, me shkuesi, u lidhëm fillimisht nëpërmjet telefonit. Një marrëdhënie e çuditshme me një njeri të cilin unë do të takoja për herë të parë 6 muaj më vonë, kur u zhvendosa në Itali, ndryshimi për mua ishte i madh. Jeta ime mori një tjetër rrjedh, pasi nuk munda do të vazhdoja as gjimnazin. 4 vitet e mia ishin përpjekje deri në kufin të durimit, ndërsa prindrit më kërkonin të lindja një fëmijë. Në përpjekje të vazhdueshme, në këtë luftë me veten, mendoja vetëm t'ja mbathja, sa po të mbushja moshën për të qenë e pavarur. Isha thjesht një shërbyese në shtëpi, ndërsa vuaja praninë e femrave që hynin dhe dilnin nga jeta e tij. Nuk gjeta kurrë mbështetjen, përveç forcës që duhet të gjeja brenda vetes time. Sa po mbusha të 18-at, vendosa të largohesha përgjithmonë nga i ferrë. U ktheva në Shqipëri pa njoftuar askënd. Në Tiranë gjeta një shtëpi me qira, ku qiranë ndaja bashkë me disa vajza të tjera. Gjeta një punë, ndërsa fillimi ishte shumë i vështirë për mua. Ikja dhe vija në këmp, pasi nuk desha të hargjoja para as për urban. Puna më ndryshoi gjithçka, pasi aty njoha dhe dashurinë e vërtet. Sot jam e martuar, e lumtur me bashkëshortin që kam për krah në çdo moment. Fati deshi për të qenë në krah, për të pasur në krahun tim një person që di të respektoj dhe të dashuroj një femër. Kjo është historia ime. Dhe dua ta bëj publike që me forcën e durimit që un pata për të lëvizur gjithçka, të përcjell mesazhin për gjithë ato femra që ndihen si unë. Me shumë respekt, 20 vjeçarja dhe kalon vetëm inicialet MK, ku na ka lënë dhe një numër telefoni. Unë në këtë momente do ta marr pikërisht vajzën në telefon. Nuk e di nëse ajo është duke na ndjekur, sepse mesditën e sotme ne lexuam letrën e saj, një letër që ajo tregon për jetën dhe jep një mesazh shumë të fortë. Po i bie në këtë momente. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pajgjurmë.
gëzohem, Odeta, u rrime për emisionin dhe faleminderit që marrët në konsiderat rëfimin tim. Unë sa po e lexova letrën tuaj. Faleminderit. Dhe jemi prekur shumë dhe më vjen mirë që ke marrë guximin të na i shkruash këtë letër dhe të përcjellësh një mesazh kaq të fortë. Siko, tweet-a ime ishte për të dhënë forcë çdo vajze që ndjehet në vështirësi të tillë, sepse edhe unë kam qenë ndër ato. Kam qenë vetme, kam qenë pa përkrahje askujt. Mundësisht edhe familjen time kam patur kundra. Më vjen keq të them këtë, por gjërat këto ishin. Ti ke që vetëm 16 vjeç, 15 për 16 vjeç kur vendosi familja të të martoj. Po. Në fakt, edhe familja ime nuk është ishte ndjen një dhe më të si çfarë njëri jo ishte ose si çfarë personi ishte, sepse normalisht e jeton të në emigrim. Por që gjërat vazhduan, e mësova se kush ishte në të vërtet, kishte një martuar, i martuar më përpara, kishte edhe një vajzë nga martesa e parë. Ndërsa unë vetëm një 16 vjeç edhe kur e mendoj sot, sinqerisht, nuk e di, më duket diçka absurde. Gjete forcën dhe u largove për t'i thënë stop asaj martese, le ta quajmë, pa dëshirën tuaj, dhe vendose të vijë të jetoje në Tiranë 18 vjeç, sapo kishe mbushur. Po. U ndava, mora guximin, sepse normalisht në 18 vjeç nuk mund të bëja dot asnjë gjë, sepse mund të dëron zonë ose mund të bëni diçka. Edhe normalisht nuk lejo e sa. Musa 18 vjeç, erdha në Tiranë, edhe të them të drejtën, kam ardhur vetëm me 500 lekë të vjetra në xhep. Nga Italia? Po, edhe ato i kam përdorë vetëm për çështje urbane. Kam gjetur vajza që jetonin me qera. Kam kërkuar ndihmë, më kanë ndihmuar njëra prej tyre. Sinqerisht, unë falenderoj jashtë mall se sot. Që të ka hapur derën e shtëpisë, që ti mos qëndroje jashtë. Po, edhe i kanë nga zona i Zverishtit, në stadiumi Dinamos, e përshkruaj çdo ditë në këmbë, nga ora 12 edhe në 10 të darkës që në 12 turni, sepse isha gjithmonë turni 2. Që punoj, e njës? E bëja në këmbë, si nuk isha të ardhura. Ndërko, familia e mësoj këtë gjë? E mësoj. Nuk e priti mirë, fillimisht, besoj. Nuk e priti mirë, realisht. Reaguan shumë kesh në taj meje, edhe unë vetëm një gjëj të shmangit. Mami shiko, unë të pysysh vetë personin që kushe ka të arbalin, që ajo është me fasho në balë. A dhe i du të aja vetë një përgjigje. Pse, a ju shtroj dhe dhunë da jush? Po, shumë atje. Nuk e harë të dhe. Sinqerisht edhe sot, kërë me ndoj, jam shumë prekër dhe realisht prekër shumë. Por është një shkuar që është mbyllur tek ju tashmë. Është mbyllur. Dhe tashmë jam shumë mirë. Kam filluar një lidhje, i kemi zyrtarizuar gjërat. Edhe më vjen mirë. Edhe me familjen time jam stabilizuar. Jemi shumë mirë. Ke kontakte sot me nënën dhe babain? Po, normalisht që po. Deri diku nuk e kam pas kuptuar letene, se nuk e njihnim. Thjesht shikonin ana ekonomike që unë do isha mirë. Të kishe një të ardhme të mirë, po ju pjesën morale që unë do isha shumë keqë, ose të fuaj e shumë. Edhe anë shpirtërore, që një njëri nuk e njëje, shkove, jetove me të, pa ndjerë dashurin dhe e ti personi. Lëtemi asë një gjë, nuk e di, ishte ditë ka të më thënë që kisha shumë frimë. Ndërkohë e dashur, familja juaj nuk e priti mirë, në momentin që ti vendoset të ndaheshe, nga personi që ata të martuan ku ishe 16 vjeçë, erdhe në Tiranë, edhe këtu nuk ishte fush me lule. Por ke patur ndihmën e vajzave të tjera dhe më vjen mirë që ti ke arritur t'ia dalësh e vetme aty në Tiranë dhe ke qenë vetëm 18 vjeç. Nuk e di, ka qenë një vështirësi leteme. Mamë thoshte që unë nuk e besoj, por ka qenë një njohje me shkuesi. Edhe normalisht kishin kontakt. Edhe pyesin që, shiko, pse ndodhe kështu vajzën time, pse pati një ngarkë, ose pse nuk shkoi kjo marrëdhënie. Edhe që ai thot, shiko, ai në të vërtet ka qenë martuar, në të vërtet ka një martesë, por edhe aktualisht ishte e celibruar me atë vajzën. A, nuk ka qenë i divorcuar? Jo.
E qartë, familja juaj nuk e pranoj ndarjen, të kërkuan që ti të rikthesh prapë tek ai? Më kërkuan shumë herë, shumë herë. I thoj, shiko, ka marrë fund për mua, unë nuk mundem. I thoj, mamit, në qëfë se do ti e të ti me të, ma e mardënjën, unë nuk e dua. Unë e kam shputur të të gjë. Kesh kontakt. Në momenti që u largove nga shtëpia e ti e dashur, i njoftove që do kthehesh në Shqipëri, apo nuk njoftove? Hape derën dhe ike. Jo, mendimin e një kushërirë sa ti, më ka prerë biletën për në Shqipëri, ju kam lutër, edhe më ka thënë më vjen shumë keq, që edhe tjere viktim si e një të personi parë që e kishtë pasur. Por që unë të apres biletën për Shqipëri, ndërkoj që ati kisha thënë ka prerë babi biletën. Sëpse normalisht nuk kisha mënyrë tjetër se si të vija. Edhe ai të përcolli vetë, besoj momenti që ti erdhe në Shqipëri. Në ka përqit e ama e ati. Ish vjera. Po, më sakt. Por kur erdhe në Tiran, ishe ti që i njoftove që nuk do kthehe më? Shiko, i kam shkruar një mesazh, i kam thënë që shiko, atë që më bëre mua, uro që të mos ja bësh asnjë lloj firme tjetër, sepse unë nuk kam punë me ty. Nuk mundem do t'a përballoj, sepse jam shumë e vogël, e kam jetën përpara ty. Kur pos te unë lash shkollën, lash çdo gjë. Sepse ishte detyrimi aty që unë të mos vazhdoja shkollën. Edhe ai ndërkohë që njofton prindërit e mi. Mami më thotë që pse bëhet këtë gjë. Mami, hajde ulim në kafe, vim të shtëpia, diskutoj, majë me dhe shkuse, majë këtu shtim, diskutoj në gjërat si që janë. Mami ndërkohë që filloj, pse duhet ashtu, pse duhet kështu, ti duhet të shkosh aty, nuk është të shturp, sepse normalisht është zonë rale dhe nuk është që... Dhe paragjykohesh. Fatkesi shëshëria e unë shumë paragjykuse. Është shumë paragjykuse, por ja që unë e përbalova. Dhe më vjen mire, dashur. Ti sot jeton në krye qytet. Po, aktualisht jam edhe martuar. Je e martuar. Jam e martuar, kam një familje të mrek. Je bërnën. Jo, akoma jo, në pritje. Në pritje, më vjen shumë mirë. Besoj sot kontaktet pa dyshim që i ketë mira me nënën dhe babajnë, por e kanë kuptuar nëna dhe babaj, atë gabim që bën me ty, që të martuan dhe të larguan nga shtëpia e tyre në një mosh fare të kishën e mitur. Kemi bërë edhe një të folur, dhe më të një diskutim me familjen atje dhe me familjen time. Po? Dhe si duket, më fajtore dolai, edhe ka qenë babi dhe daja që i ka thonë që shikon në nuk kemi vajzë për ty. Se i ka tentuar që ti të rikthesh sërish tek ai? Shumë herë, mund si shumë herë. Në momenti që ti qove atë mesazh, ai tentoi që ti të shkoje në Itali? Po, ndërsa më pas, ma si mami mua e të të vërtet dhe më thonë që shikoj që pjesë ati që ishte gabime ati, më thotë që unë të rikthehem në qytetin ku jetoja. Po. Dhe më thotë në vendlindje, i kam thënë një, unë nuk mundem, ndërkohë që unë kam një punë, kam një tarme, po ja dalë vetë për çdo gjë, pa ndihmën në askujt, edhe realisht ja kam dalë. Edhe bravo, dhe më vjen shumë mirë. Më vjen shumë mirë që sot je e lumtur, ke gjetur personin që dashuron dhe të dashuron. Mund si shmami është në zërvoj prej të mbisën. Ah, në qëfar muaj je? Në muajin e 7. Në muajin e 7. Paske dhe pak kohë. Dhe janë pak muajt e vështirë tani. Ja, është të ke losme. E losme, se dhe temperaturat e larta. Ma e dhe lejën e lindje se dhe. Besoj që të jetë të gjemirë. Dhe shumë shpejt dhe është nëna me lumtur në botë. Shumë falim derit edhe juve që ma morët, ma mundësuat që unë të ngrezërin edhe t'i japë forcën që të vajse që është në vështirësi ose kanë të ka të tjetë. Edhe dua ta mbyll me një mesazh se në fund të gjithçkaje, të asaj letre që lexova unë, por dhe gjithë intervistën që zhvilluam bashk, e gjitha ishte një mesazh për gjithë ato femrat që të, mund të ndodhen në situatën që ti ke kaluar përpara disa viteve. Të gjë e ka një të mirë. Mos u zorzo, mundo, edhe me 500 lekë që ti mund të kesh dhe, ose edhe 0 lekë që ti mund të kesh, mundo, të dalësh, djesh punë, djesh forcën, se normalisht e vetë me ja delë gjithmonë, edhe pse thonë është shumë e vështirë, por në fund fundet ja delë, në fund fundet jemi njerëz. Të falenderoj e dashur. Edhe unë të falenderoj, shumë falenderit edhe juve, uroj që të jetë të mbarë.
edhe juve. Juve dhe familjes tuaj. Faleminderit, faleminderit dhe kënaqësi që folëm së bashku. Gjithashtu edhe për mua shumë faleminderit. Të përshëndes. E në fakt, kjo ishte 20 vjeçaria që na dërgoi letrën, një letër që unë e lexova. E pata në këtë lidhje telefonike dhe ajo përsolli një mesazh shumë të fortë për gjithë ato gratë që mund të ndodhen pikërisht në situatën që ka kaluar kjo 20 vjeçare. Dhe nëse ju keni një histori që doni ta ndani me emisionin Pa Gjurmë, keni për të bërë një denoncim, mund të na dërgoni një letër pikërisht në adresën tonë postare. Regjia më ndihmon me adresën postare, emisioni Pa Gjurmë, Report TV, Rruga Dervishima, Tre Kullat, Kulla 2 këtu në Tiranë, dhe çdo zarf do të hapet dhe unë do ta lexoj çdo mesditë këtu në Report. Mirë, ka ardhur momenti dashumisht të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë, do të kemi një histori nga qyteti i Fierit, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumisht dhe në këtë pjesë të dytë do të flasim për historinë e familjes Mollopi. Me mua në studio është një 61 vjeçare, është Afërdita Mollopi, e cila do rrëfejë historinë e jetës së saj, pasi në datën 6 shkurt të vitit 2022 të këtij viti, pra vetëm përpara disa muajve, ka humbur nga kjo jetë djalin e saj 31 vjeçar Fationin. Fationi, një djal shumë i zgjuar, por që fatkeqësisht në moshën 18 vjeçare u bë dhe përdorues i lëndëve narkotike. Por çfarë ka ndodhur me historinë e këtij të riut që është larguar nga kjo jetë? Materiali që ka përgatitur gazetaria Xhel Durishti do t'i japim më shumë detaje dhe rikthehemi në studio pasi është nëna e tij. Dhimbja në shpirt e ka dërmuar. Qëndrimi mes katër mureve ja ka bërë ditët edhe më të vështira. Pasi humbi nga kjo jetë djalin e vetëm, lotët nuk janë tharë. Afërdita Mollopi, 61 vjeçare nga Fieri, ngrys ditët e zymta me kujtimet e të birit që i shfaqet si mirazh dhe zhduket sa hapë mbyllësyt. Ai ndroi jetë në shkurt të këtij viti. E mbetur filikat me duart e mbledhur në prehër, 61 vjeçaria rrëfen mes lotës se si djali u nis drejt një rruge pa kthim. Fationi ishte një iri plot ëndra dhe dëshira, një fëmijë i zgjuar. Të dy kishin mbështetjen njëri tjetrin, pasi kryefamiliari ishte ndarë nga jeta shumë vite më parë, pamundur dot të shihte djalin teksa rritej. Mungesa e figurës atërore kishte ndikuar thellë në shpirtin e Fationit të vogël, i cili në moshën 18 vjeçare do të ndiqte rrugën e gabuar. Për shkak të një shoqërie jo të mirë, adoleshenti bie prej lëndëve narkotike. Përdorimi i drograve të ndryshme do të shkaktonin tek ai jo pak probleme të shëndetit mendor. Fationi nisi mjekimet, kur gjendja e tij u përkeqësua edhe më shumë prej varësisë nga lëndët narkotike. I riu ndryshoi sjellje, ndërsa transformimi i tij u pasqyrua edhe me veprime të dhunshme ndaj nënës. Në vitin 2015, ai përfundoi në Spitalin Psikiatrik të Vlorës, ku qëndroi për afro 7 muaj. Pa kohë pasi la spitalin, i riu fjerak përfundoi në burgun e Zaharis në Kruj për 6 vite me radhë. Gjatë kohës së pandemisë, në dhjetor të vitit 2021, nëna bashkë me djalin do t'i drejtojë qendrës shëndetësore për të bërë vaksinë anti-COVID-19. Pas dozës së dytë, më 11 janar të këtij viti, Fationi pati dhimbje të forta koke, deri kur në shkurt të vitit 2022 në moshën 31 vjeçare, ai ndroi jetë. Kjo është historia e kësaj nëne, Afërdita Molloti, e cila ndodhet me mua në studio dhe e përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Gjithve. Të mbien keq. Unë kam ardhur shumë të zeza sepse kam ardhur nga kjo djalin. Kam ardhur këtu dua të drejtën e djalit. E para i siç ja tregova dhe avokatit këtë historinë e 15 atje që e morën padrejtisht atje pa asnjë dokument. Po që ta kuptojmë qartë historinë. E morën e çuan në Zahari. Por ta kuptojmë qartë historinë e djalit. Po, ishte sëmurë. Djali ishte sëmurë se kështë shfaqur probleme psikologjike. Po, po. Ishte 7 muaj në atë në Vlorë, e në Zorën. Po. As dyja, më të keqen e na, kur të rakitën në derë dy polica. Bam, bam, hapa derën, shiko policat. Duam Fationin se do firmosin një firmë. Edhe do të abjen prapë. E po mirë, ishte kodreke, e po mirë. E morën, po ma, që kam berë. Po je ka vëlla ta shumë qatë thot në neshkë, se do vish prapë, do të bjen prapë në tata. Po? Dhe s'kishin asnjë dokument në dorë. Asnjë dokument. E morën qunin, në këtë drekën në ratë 12 një e këshu e drekës, dhe kur ka marrë haberu në pritë e ska, këtë do merë jam, se qunin telefonin e kishtë e fikur.
Po. Ja kishin fikur ata lart në akil. E qartë. Ata kishin marrë rrugën dhe ja kishin prurë në Zahari. Në kryu. Çfarë kohë ka ndodhur? Ju kujtohet? Po, kështu ka qenë. Si korrik më duket. Ja, është dhe dokumenti atyja që kanë ndërtuar. Korriku vitit 2020. Jo, jo, 2020. Jo, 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 ka qenë më përpara. Çfarë vitit? Para 5 vitesh. Para 5 vitesh. 2015 ka qenë. 2015. E, 2015. Korrik 2015. Anë korrik kanë qenë shorti avokat se. Po pa rëndsi ka muaj. Ka qenë viti 2015. 2015. Ver 2015. Po. E morën dhe e çuan direkt në Zahari. Juve kush mjoftoi që më pas që djalin. Morën në 10, 11, 12, çu ka qenë, unë rri e prisë. Prisë e vetme me atë djalë. Po. Edhe rri e prit kur më merr policia mua në telefon. Afër dita ne fationin e çuam në Zaharin në Kruaj, po ti mos prit. U qyqja thashun, po pa buk ma morë djalin thashun, pa ngren drekën. I dham neve blem dy burekë dhe i dham neve andeja. Kaq. Çuni ngeli 5 vite gjysëm atje. Por a mësuat pse? Nuk e kërkova. Të them të drejtën. Nuk e mësova asnjëherë pse përfundoi në atë spital avokat? Asnjëherë. Në spital për burgosurit. O deda, jo, çfarë në ato dokumenta ke arritur të zbulosh? Kam çfarë kishte bër Indieri? Është mjaft e dhimbshme ta trajtosh këtë çështje për të vetme në arsye sepse këto mjekët e Institutit të Mjekësisë Ligjore, po, që për cilën unë u bë rasti i katërt ky. Në zyra tuaja. Po, të katër persona kanë vajtur në burgun e Zaharis, pa qenë besëmundje në burg apo në spital e çuan aty. Burgu Zaharis. E ka çuar në burg. Burgu Zaharis është vete shtetasi, mbasi merr një vendim nga gjykata. Po, patjetër. Për mjekim të detyruar. Të detyrueshëm. Dhe në atë burg duhet të shkojë ai person i cili vuan nga sëmundjet e psikiatrisë dhe kryen veprime të rrezikshme dhe ka kryer veprime ose krime të rrezikshme. Jo. Ky shtetas, Fationi shtetas, Indieri, i cili sot ne nuk e kemi pranë nesh, është për të ardhur keq nga trajtimi i këtij instituti të mjekësisë ligjore, po, i cili ka marrë një vendim të gabuar, po, tërësisht dhe plotësisht pas një lloj baze ligjore. E qartë. E ka çuar dhe këtë e flas me kompetencë dhe do t'i drejtohem atyre të institucioneve atje. Është një skandal nëse ka ndodhur po, kështu. Po. Nuk mund të çohet përdorusi i drogës, nuk mund të çohet në burgun e Zaharis. A, ka është kategorikisht e ndaluar. Është ndaluar nga policia se ka qenë përdorus i lëndëve narkotike. Ai jo, ai mund të jetë kapur po, për shpërndarje të lëndëve narkotike. Atëre, ky ka qenë një fëmijë. Jo, atëre, ky po çrën si ka ajo është pjesë tjetër, është vepër penale tjetër po, pra, e tjera po, e tjera. Se nuk sa ka ndodhur të gjitha këto dhe nëna s'ka informacion. Unë përqendroj, unë i mësoj vetëm dy pjesëve, Odeta. Po. Pjesës e parë që e kanë shkatruar të fëmijë duke e mbajtur 5 vjet në burgun e Zaharis për ta trajtuar si psikopat. Gjë që nuk është e vërtet në bazë dokumentacionit, në bazë të provave. Ka tjetër diagnozë. Po, sepse një psikopat nuk përdor lëndë narkotike. Lënda narkotike është një vesë për vete si që është vesë i duanit e tjera e tjera. Po. Është plagë për gjithë botën, nuk është plagë vetëm për Shqipërinë. E qartë. Ne nuk dim të trajtojmë shtetasin që përdor drogë për të quar në institucionet e dura dhe për të rehabilituar. Por, këto mjekë të Institutit Mjekësisë Ligjore, për tiran shkurt nuk e di se ku i kanë logarit e tyre. I qojnë pikrisht në burgun e Zaharis. I qojnë një vendim, i qojnë në propozimin në gjykat dhe qojnë burgun e Zaharis. Por unë kam pas fatin, se më duket pak po, absurde. Unë kam pas fatin që të vendet disa e në burgun e Zaharis. Nëse djali i zonjas, Indieri, ka qënë me probleme së shëndetit mendor, ka pasur nevoj për mjekime, ka plot psikiatri. Ku mund të shkonte? Ka spital psikiatri po, pra, dhe Luna. Ka Elbasani, ka Tirana, ka Vlora. Po, por ai ka përfunduar në një spital psikiatrik bo, po, që është pikërisht është pa drejt. Shumë i keq. Është pa drejt. E para një. Po jo, që ta pyes do mi tregosh të gjitha rastet. Ju mësuat më pas nga policët ata që të erdhën tek dera shtëpisë morën djali? Nuk më thanë. Çfarë kishte bërë djali? Nuk më thanë asnjë. U interesove më vonë? Nuk u interesova, të them të drejtën, nëna. Nuk u interesove. Vetëm më do të. Por kaloi një muaj, dy muaj, djali shkoi gjatë. Një muaj, dy muaj, doli në përgjyqjet. Atje
Dolin në përgjigje. Dolin në përgjigje, si kanë bërë. Me çfarë akuze? Për çfarë ishte? Gjoja përdhun familje. Gjoja përdhun familje. Po pse ja, përdhun familje? Ja pra përdhun në familje. Gjoja përdhun familje. Ti kishe denoncuar ndonjëherë? Po jo, shiko. Ato dy javë që doli nga Vlora dhe erdhi në shtëpi, ne ishim mirë. Jo, që ta kuptojmë qartë. Po vazhdonte domethënë mirë. Ti vetë si nan, a kishe shkuar ndonjëherë policinë dhe kishe denoncuar? Jo, ato dy javë jo. Se më përpara që e kam ardhur atje, nuk dua ta zë. Po, pak rëndësi ka. Po, e kishe denoncuar. Po, që atje në Vlorë, më përpara më vriste mua. Dhe ti e kishe denoncuar, se ai ishte i papërgjeshëm. Po, se pleqja më sot me dorun atë. Po mirë, një njeri që është i papërgjeshëm për veprimet në spital. Ja ta shpjegoj unë atë. Nuk, atëherë. Dhon familje, ky fëmijë ka filluar të përdori në momentin kur ky konsumonte lëndët narkotike. E qartë. Pra, ky fëmijë, kur filloi të lidhej me grupet e narkomanëve, po? Vetëm atëherë filloi që, sepse vetë janë ato momentet dhe fazët e para të saj të përdorimit të këtyre lëndëve, të sjellin atë në eufori, të sjellin shumë probleme, dhe kur ke vështirësi ekonomike dhe nuk ke mundësi për ta marrë, pasaj bëhe shumë agresiv. Por kjo nuk do të thot për ta çuar në burgun e Zaris, kjo do të thot për ta çuar, për ta trajtuar një herë çfarë sëmundje ka, ka sëmundje apo s'ka sëmundje, sepse përdorusi i lëndës narkotike nuk është psikopat. Jo, këtë nuk mund të trajtohet. Jeni ju dhe jeni ju specialisti, nuk mund të trajtohet. Nëse ai është dënuar, ka një vendim gjykate që është dënuar për dhunë në familje. Atëre, dhunë në familje, atëre, dhunë. Nëse ai do përfundonte avokat. Jo, edhe një, jo. Nuk mund të përfundon dhe burgur në Zaris. E qartë. Po? Ai, sepse dhona familje, në ato vite, ishte një kundërvajtje penale. Por, se nuk kemi shumë kohë. Po, e kuptoj, nëse ai përdorte dhunë ndaj nënës vet, kishë filluar të përdorte atere. Analiza që i bëhet dhe procesi gjyqësor i bëhet shumë kollaj. I bëhet, ky fëmijë, kur ka filluar ta përdori dhunën ndaj në familje. Atëherë filloi ta përdori, filloi ta përdori dhunën në familje vetëm në momentin kur ky filloi të përdorte lëndë narkotike. Atëherë shkaku dhe pasoja e përdorimit të dhunës ishte lënda narkotike. Djali, po, djali ka pasur probleme shëndetit mendor që fëmijë apo kur nisi përdorues. Jo, tashi kur u bë përdorues në lëndë narkotike. Tani. Kjo ngjarje ndodhi dhe përfundoi. Ai doli nga burgu. Vazhda e dytë, Odeta se po të ndërpres, vazhda e dytë e kësaj është përsëri nga mjekët, sepse është fatkeqësi e madhe me këtë standard të mjekësisë që kemi ne. Sidomos dhe për këtë pjesën e pandemisë të Covidit. E qartë. Ky fëmijë nuk duhet ta përdorte vaksinën. Sepse ky ishte përdorues, i lëndës narkotike. Po, flasim dot, nuk kemi mjek. Jo, jo, edhe një herë, e thon të gjitha këto përdorues. Vaksina nuk kanë qenë me detyrim në Shqipëri. Ashtu, atëherë këtë e kanë gënyer që e kanë çuar. Ajo i solli vdekje. Jo, po që ta kuptojmë qartë çfarë ka ndodhur. Atëherë djali doli nga burgu, që u dënua me 5 vite sa muaj i kreu, doli nga burgu, erdhi në shtëpi. Zora, në 5 mars të karantinës, për para karantinës, 2020. Si ishte gjendja e tij kur erdhi në shtëpi? Tani ai ishte i tronditur atje. Atërisht 5 vjet në burgu në Zaris është 5 vjet pa dalë. Katastrofike. Po jo, po tani mos ta marrim kështu sepse ai u dënua me mjekim detyrues, do futa atje të merrte mjekimin. Po çfarë mjekimi do merrte kur ai ishte përdorues lëndë narkotike o deta? Një shtetas që është përdorues i lëndës narkotike nuk është psikopat, atëherë ka pavion të toksikologjisë në qendrën spitalore të universitetit. Të lutem, të pyes nënën ta kuptoj qartë se ti ke dokumenta dhe po i lexon. Atëherë djali ka qenë përdorues i lëndëve narkotike apo kishte ndonjë diagnozë se kishte probleme psiqike? Jo, më përpara këtë ka pirë. Atëherë djali ka qenë përdorues i lëndëve narkotike, nuk ka pasur probleme. Ka pasur probleme. Pastaj u shfaqën ato. Ta sqaroj për shkak të përdorimit të lëndëve narkotike, normalisht e sqaroi avokati. Po, bësh e keqë me mua. Sepse unë e dija në bazë të historisë që ti ke dhënë e dashur Afrodita, që djali ka pasur probleme shëndetit mendor, për post që ka qenë dhe përdorues i lëndëve narkotike. Ndërko ai nuk ka pasur, ka qenë përdorues i lëndëve narkotike. Ka qenë mirë më përpara. Doni nga burgu që kur, dhe u kthye në shtëpi. Këtë që e shuam në spital, që kur piu këtë. E qartë, dhe si arroj avokati, mirë të pjesë. Tani dolin në 5 mars? Të 2020-ës. Të 2020-ës.
Si ishte gjendja e tij? Pavarësisht avokati nuk i kishte. Si ishte tronditur shumë se atje ku kishte zhvillimet ajo. A mori rehabilitim atje? Jo, mjekim. Ku atje? Po kush ja jep atje më Odeta? Kush ja jep atje? Atje kanë bërë. Nuk kanë qenë asnjë në atë burg. Do të shkoj në profesionin. Do të bëj intervista brenda ambientit të burg, kam shkuar në disa burgje. Jo, këtu në Tiranë dhe në Tiranë, por atje nuk kam qenë. Atje mos të çon zoti. Po më mira, ne unë as kush. Edhe hasur mos e pafshin në një ato dyer sepse jo në atë burg. E, këtë fjallën vetëm për atë burg. Vetëm për atë burg. Ose shfar kanë atë burg? Aji është mbyllur tashme. Po, është mbyllur, shfar ka patur. Shumë e vendim qeverie, sepse ishte një burg që ishte për turp, për ata të dënuar që qëndronin atë burg. Ishte turp, për shteti shqiptar, për ata të dënuar që qëndronin atë burg. Aji ishte, unë jam futur vetë disa herë brënda, për një dy shtetas atje, për dy klientë mi, dhe është për të ardhur keq. Është për të ardhur keq. Atje më Odeta. Ja, është për keq se kampet e... E qartë, e qartë. Nuk po flasë të tutje. Po, se ti ke shkuar... Unë i kam quar gjitha ato hilace, se më thoshin telefonat atje. Mjekët. Merë hilace për kolitin, merë hilace për mëlqin, legalon. Shka drejt, asë hilace. Legalon. Lejoj. Qa nuk i kam blerë qunit dhe vali ka pirë qunit atje, unë kam dëgjuar shumë në për emisionet në përshdo gje, që dhe robat që i nisim, jam i të policia. Uj, mos të jim deri në kanë dhe pasës. Jo, jam i të di, Odeta. Jam i të. Atere, nëse do t'i... Unë kam dëgjuar raste ekstreme, që nuk e ndonë dhe brënda policis, por tani nuk mos të përgjësojmë gjërat. Jo, unë nuk abuzoj me ato, unë abuzoj. Nëse, diri këtë, se nuk ka që po duham këtë. Jo, unë them këtë të vërtet. Ne e njojmë, zë mos të avokat në ishë një punë e policisë të anishme. Jo, qartë, ligji nuk e lejon që në ato, si që ishte burgu i Zaris, të fute si një laqë. E ka ndaluar nëse personi vetë atje dhe ka një smundje kronike. Po, me post bërë. Jo, nëse ka një smundje kronike, ato i laqë do t'i mari për post atyre që do t'i japi dhe mjerë. Zënja i ka për me post, në mënyrë shumë të regullt. A, shtu ndërsa, këfëmi që ka vajtur në atë burgë, nuk ka pasur asë një smundje kronike. Dhe të gjitha ato që i kanë lindur, kanë qënë si rezultati i atyre mjekimeve të imponuara që i kanë bërë ata mjek atje. Këtë kanë dyshime se nuk e di. Po, po, jo, dhe është kartela, unë do të kërkoj dhe kartelen e këtit nga burgu Zaris dhe nga drejtorie për gjithshme burgjeve, sepse është i katërti person që unë jetoj dhe të katërt nuk kanë qënë të smur me smundjen e psikiatris, por me një vendim a priori të mjekve të IMLS, që është për të ardhur keq, kanë vajtur dhe kanë përfunduar në të burgje. E kuptoj. Ndërko, tani, djali i erdi. Në datën erdi, ishi mirë. Ta shi me mjekim të fshehur, ca i pinde vetë, ca të fshehura, mirë ishim. Që e a i pjeti, e kuptoj. Ta shi mirë ishim. E mba janë prapa, u qëcuan qikë. E mba janë prapa, se shesë aty të kërë gjami e fjerit, fara, bej triko, bej qarape, dhe shesë. Qartë për të mbjetuar dhe kuptoj të pjesë. Dhe e mba janë atyja. E po u bëti qikë më mirë, njët gjithë fjeri. Gjithë fjeri e një bjallin tim, sa i mirë, sa i urtë, që ishte i shkreti, ta shinkon me fundi. Indjeri, po? Më merën në datën, si nga të ta 10 vjetorë mua, doktoresha, dhe më thotë që, a fërdita në telefon, a ishte aty, do bjesh djallin për vaksinën, ta shumë doktoresha, lere qunin, ta shumë se është i sëmur. Vaksinën anti-Covid? E, anti-Covid. Po? Lere ta shumë se është i sëmur, se kam frikë, ta shumë se më mindot në i gje. Jo, bjere se e mbronë, më tha mua kjo. Mos ta shumë se është i sëmur. A i e dëgjoj. E dëgjoj, do i këta bej, ju më tha mua kjoja. Jo, ta shumë zda besh. Do i këtë ta bej. Jo, zda besh, kur kishtë e vajtur, minesme të kishtë e besh. Po qëfar të kishtë e ka që a i bëri vaksinatë? E po, djo motri. Jo, nuk ka që për dorus. Kur doli nga, kur doli të lutem, kur doli nga burgu, a ishte më përdorus... Ta shinë në 5 mars. Që doli në 2020? Jo. A ishte më përdorus të lëdhve narkotike? Jo, nuk ishte. Dhe pi alkoholike në shpi gjera me gangë, a u infektua në njërë nga COVID-19 djali? Nuk pinte. Jo. Nuk infektua. A suna sa i të dy. A i bërdozën e parë të vaksinës, anti-Covid? Beri të parën, krizat të mdhaja e temperaturë, dhimje të kokët, hidrë që një këshu për pjetë. I dha vaksina? Po, vaksina. Edhe ngrirje. Nga këtu ja dha ngrirjen pjesën këteja, gjithë. Ngriju. Po. Edhe i thash doktoreshës në telefon. Thashun, qa ti japë me doktoresha se më dihje djani, thashun, më i po nga vaksina, thashun. Pse mja bere vaksinë, më i doktoresha? Jepi paracetamol 500 gramsh. Pasje.
I vajta mura paracetamol, bank me ato, e mura ca gjera të tjera. I thash asaj farmacisës atje më kshu kshu. Nuk më hidhësh çuni me kshu, për dridhësh çuni kshu nga vinje fokus. Po në spital. Po se çova, më zdonte, me nuk e mirë jam dot. Mirë, çfarë ndodhi më pas? Neshë tash. Ikun, u qetësua këto. Po. Deri 3 javë pa mbushur muajin, kur shikova më çojte puna mua atje në mëngjes, vajti bëri vaksinën atje. Kur shikova vjen duke qeshur me librezën. O ma, unë e mora librezën tim atë. Por ai bëri vaksinën, pati këto probleme, u qetësua, kaloi. U qetësua, u qetësua. Kaloi, po. Bëri vaksinën e dytë. Bëri dhe dozën e dytë. Dozën e dytë. Vaksinën sa anti-Covid. Dhe mori librezën. Po. Dhe vjen te unë duke qeshur. Më thotë, "Ama, çka kam bërë unë, zua të shoqet e mia? Çka ke bërë dhe fat jon?" Kam bërë vaksinën, shikoj ata, të dytën tha, "Ja, mora në atë ta librin." Tash i hyn lokal ta. Dhe mos më lënë mua tani. Po, ishin kohë që hyj pi kafe tani ta. Ju që se keni bërë tha, ju sa spini kafe. E qartë. Me kaq, pse e bëre, unë pse e bëre. Kur bëri dozën e dytë, a pati të njëjta simptoma si doza e parë? Më keq moj. Pati dridhje temperaturë. Një 10 ditë, 12 ditë, nuk dinte se çfarë të bënte. Temperaturë, gjëra të tjera. Temperaturë, po e nuk dinte çfarë të bënte, më çati thoshte mendja. Me mua zihesh pasaj se krijoi një ashtu, do të thënë një gjë të keqe me mua. Nga jo që ishte dhimi kokë. Kjo fazë kaloi, kjo fazë kaloi. E para kaloi, por e dyta. Po, qëfar ndonë ditë? Gjo ditë. Ishte shqetësime. Nuk u qetësua, deri sa mori një vendim. Deri sa mori një vendim, pastaj më qoj atje mua, mori helmin e piu. Edhe më tha në telefon, mama, e do fationin? E duhe, thashun, që ke për ati dhe fation të keke nëna? Su kur ma ndjehu një gjithë keke zemra. Tha, hali shpejt, tha, më qo spital, se unë e bra gabimi, tha. Që tërë, kam pjetë dy fotoksina, tha. Të tjera ti ke të banja, tha. Dhe e të unë e gjenë në koridor këshu britë, kjude ishte flytur, që unë ishte bërë këshu. Na, ishi bloku është do gjë, se kishte plasur ajo, shpërthyr ato grimzët e saja, kishin bërë organet sopa. A i përpichesh, duke i kun shpi me vra pun, duke marë ambulancën. Vete lartë atje e përqafojnë që këshu, qa më bere ma masre pa tjonë, qa më bere. Unë po të shëroja mëre, ti më thoshe e mua unë dua nuse, edhe ku vajtëm gjukatë neve që ishë letra aty, se shdo muje që jam për vizitu në shkonde letra në gjukatë. Edhe kishim ditëm neve pas taj, vajtëm një në gjukatë atje dhe më thotë ajo gjujtarja. A fërdita, që shesh fationi? O, fationi në kam mirë, thashun, vetëm një nuse më do fationi, thashun. Zumë për keshme. E qove në spitala i nuk mundi dot. Nuk mundi dot. Erdi ambulansa, iku me kem të tia deri poshtë, edhe hipëm në ambulansë, pse e bere të kja mama zonë dhe ata doktorat, pse e bere refacion të kjenje gogja djallë, pse e bere. Më shpëtoni, thoshte, se e bërat gabim, më falni, o doktora. Edhe atje, o ma, më falë se unë bëra gabim, më falë o ma që i bërë shdo gje pa lejën tënde. Edhe atje pas taja atyri të është e policisë, o shefa, mos mi bëni gjë mamas, se mamaja nuk më ka bërgje. I ka marrë vetë ato, se më ka dhe më koka. Dhe pas disa orën? I ka marrë vetë. Pas disa orën? Dhe nga orës më vdikë. Drojetë. Më dha shpirt në këto duart e mija. Dhe ndaj, ajo doktoresh drejtësia për ate, dhe dem shpërblimi djalit mua që nuk blijet me ajo zemre tia, zemre e kësaj në që miku djalit mua. A mund të bëjmë fajtore në të rast, avokat një mjeke e cila ka për detyrë të njoftoj për vaksinat e anti-Covid, si që edhe mua mjeke e familjes më ka marrë në telefon dhe unë kam shkuar i kam bërë vaksinat anti-Covid, të dyja dozat. Pa i ka ajo, ilaqet mjekimin, diagnozë. Për parë se të bëjë vaksina, e Covidit, se po shkojmë drejtë fundit, po. E para duhet të mërë të kartelën, njërë nga se vuan kërë, sepse ishin disa grupe që nuk duhet të bënin vaksinën. Kështu që ndërto grupe ishin dhe këta që përdoshin lëndë narkotike që nuk duhet të bënë të vaksinën. Unë uroj që drejtësia të shkojnë në vend nëse ndodh kështu, nuk jam mjeke të flasë me kompetencë për këto gjëra, ndaj nuk kam asnjë koment, por dua ta mbyll me një mesazh dhe dua t'i jap mbushëllime, se më vjen shumë keq për atë që ka ndodhur se ke ngelur e vetme. Shteti të ndëmsh problemin djalin, për të dyja gjëra, se i di avokati, unë ja i di avokatit dhe juve në dorë. Avokati ka tashmë ato dokumenta e muri për si për... Unë kam shpresën të jo vetëm do i shfletoj, por... Nuk di se ku të vijan, do i qoj deri në fund. Unë të falenderoj, zonja Afërdita. Faleminderit dhe juve. Si gjerisht më ke prekur, se ka ardhur shumë herët në ambient e reportovodhin, mi takuar dhe për para se të fillon të emisioni, të bësh e fort.
Qa të behem e fort në kumë kujtohet djali që se si i pja milacet, se si i rinjam, qa të thuash me të keqen e na, e kam bajtu këtu, me aqë mundësi sa kisham, këtu e kam bajtur. Nuk e shikojnë do të djalin tim. E shikojnë do të foto që ka. Ishi regjia, e lutem ishi një fotot. Ishi një fotot e djali, du të bësh e fort. A fërdita? Nuk e di. Ju e keni në dorë tashi, në dorën tuaj ishtë. Unë shpresën e kam të juve të dy. Te avukati, këte doja, këte më paske prurë, këte shpirt njëri ju të mirë se kam parë dhe në fjerë. Mundojmë që zë kërkes që bëjnë qytetarët, për këte, është njështë të mëndesh avukat, me tremend ka bështë. E falenderoj, dhe unë falenderoj, dhe unë si që rishë Duarti që kam pjesë e emisionit pa gjithë, shumë faleminderit për të gjitha. Të falenderoj dhe mundohu të qetësor, sepse... Do është avu, bezdista, po... Jo, mos ma të vaj të fjallë. Mirë, do shkojmë në reklama, do rikthehemi bashkë në pjesën e fundit, dashur miq. Jemi rikthyer në pjesën e fundit, dashur miq, do sillim këndin e pasaportave, por do sillim edhe disa informacione për disa të humbur që janë trajtuar në studion e emisionit pa gjurmë. Do ta nisim me historinë e Elderin Zamakut, një 46 vjeçar nga Rrsheni, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen në datën 17 maj të këtij viti dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Ndërkohë që regjia më ka ndihmuar menjëherë me foton e 46 vjeçarit. Ky është Elderin Zamaku, dashur miq. Ka humbur kontakte me familjen nga Veria e Greqisë, kishte disa kohë që ishte vendosur në këtë qytet, në datën 17 maj ai është parë për herë të fundit në Veria dhe më pas nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e 46 vjeçarit, por sipas familjes, kohët e fundit ai kishte shfaqur probleme edhe të shëndetit mendor. Ne do ndjekim një material, një kronikë që kemi përgatitur për Elderin Zamakun dhe do lidhemi menjëherë me motrën e tij. Elderin Zamaku është një 46 vjeçar i cili ka humbur kontaktet me familjarët që prej datës 17 maj të këtij viti, 3 ditë pasi kishte shkuar si emigrant në Greqi, ndërsa ishte vendosur në fshatin makrohori të Verjas, humbi gjurmët. 46 vjeçari nga Rrsheni për herë të fundit takoi të motrën e tij Lilianën, e cila jeton po në të njëjtin fshat bashkë me familjen. Ai shkoi atë natë në shtëpinë e saj për t'i kërkuar cigare dhe më pas u largua pa lënë asnjë gjurmë. Në shtëpin ku ai jetonte i vetëm, kishte lënë sendet personale ndërsa ka marrë vetëm pasaportën. Pas denoncimit që familjarët bën në policinë greke, nuk rezulton që Elderini të ketë kaluar kufirin. Ai nuk mbante telefon me vete, gjë e cila e bën edhe më të vështirë lokalizimin e tij. 46 vjeçari kishte probleme të vazhdueshme psikologjike, ndërsa së fundmi gjendja e tij ishte përkeqësuar edhe më shumë. Ndarja nga jeta e babait 15 vite më parë shkaktoi një dhëmbje të madhe tek Elderini, i cili e kishte të vështirë ta përballonte. Që në atë kohë, ai nisi të kurohej me ilaçe për shkak të gjendjes depresive që kaloi. Gjendja e tij u rëndua edhe më shumë kur 3 vite më parë humbi nga kjo jetë edhe nënën e tij, me të cilën ishte mjaft i lidhur. Vitet e fundit, Elderini jetonte me të vëllain në Rrsheni, ndërsa largohej shpeshherë nga shtëpia, por mendimin e uniformave blu është kthyer disa herë në banesë. Djali i katërt nga 5 fëmijët e familjes Zamaku e njihte mirë Greqin pasi emigrimin ai e kishte provuar që në moshën 18 vjeçare, por largimi i tij i fundit i ka vënë alarm familjarët, të cilët kërkojnë ndihmën e emisionit pa gjurmë për gjetjen e 46 vjeçarit. Kështu ka humbur çdo lloj kontakti me familjen Elderin Zamaku, 46 vjeçari, i cili ndodhesh në Veria të Greqisë, dashur miq, në datën 17 maj. Ai është larguar nga banesa ku jetonte dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, edhe pse është bërë denoncimi në policinë greke nga ana e familjarëve, ende nuk është gjetur një gjurmë me Elderin Zamaku. Do të kemi në këtë moment në një lidhje Skype motrën e tij, Miranda Zamakun, dhe e përshëndes. Miranda, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, Dita. Ka kaluar disa ditë dhe ende nuk keni ndonjë lajm për vllain. Jo. Ndërkohë, kërkimet që kanë nisur në shtetin grek edhe nga ana e policisë është mundur do të verifikohet të paktën nëpërmjet ndonjë kamere sigurie gjurmët e tij të fundit. Odeta, në fshatin ku rrinte nuk ka pasur kamerë, se jam marrë pastaj kam bërë muhabetin. Në fshat nuk ishte kamera. Atëherë, ma përcakto fshatin ku ka jetuar vllai juaj. Në cili fshat? Në fshatin e...
Një fshatë të verës, nuk të them do të për momentin, ta një se nuk i di fshatë, ratë unë në... E qartë. Nuk e di për momentin. Nëse ke ndërë... Radërgjime me stasë të staj. Po, desha tani ta kishin publike e emrin e fshatit, por sa largë është nga qyteti verjes? Është një gjysëmore. Gjysëmore. Ndërkohë në fshat, as i banor nuk e ka parë? As një banor se ka parë. Si duket ai me qa kemi kuptuar i ka dalë natën nga shpia, për drisa se ka parë as një. As taksi, as makina, as njeri, as një person. Aty shumë afër jeton edhe motra tjetër, më zgaboj. Po, 10 minuta më larg. E cila ka udhëtuar në atë fshat dhe besoj ka pasur kontakte me pronarin e vllajt, ka hyrë në banesë, ka jetuar. Po, çfarë ka deklaruar pronari i vllajt, shtetasi grek? Nuk ka kuptuar, dy ditë që ka punuar me te, nuk ka kuptuar dhe e priti ditën e tretë për të vajtur në punë. Dhe më thënë, nuk ka kuptuar asgjë nga sjellja e vllajt. Jo, nga sjellja e nga sëmundja e se çka ka, çysh ka. Konkretisht, vllaj... Ai si duke dalë në dark natën. Vllaj nga se vuante? Kishë shfaqur probleme shëndet mendor, po kush është diagnoza? Ilaçe merrte nga psikiatri në Rrushen. Gjendja e tij ishte e rënduar kohët e fundit? Po, se nuk merrte ilaçe, ishte shumë e rënduar. Ishte shumë e rënduar. Për herë të fundit e keni takuar ju apo motra tjetër? Motra, me motrën ishte, jo me mua. Jo, unë ka 2 vjetë e gjysë që sa kam parë. E qartë, po motra çfarë ka treguar? Kur themi gjendja e tij ka qenë shumë e rënduar, do thotë ka qenë i pavetdijshëm. I pavetdijshëm ka qenë. Ndoshta momenti që ju e keni mësuar këtë gjë që vllai ka qenë i pavetdijshëm, ai nuk duhet të qëndronte i vetëm në shtëpi. Po, është e vërtetë ajo. Nuk donë të rrinte dhe donë qetësinë e vet. I tha motra, hajde rrim këtu, ai u lut motra, dua qetësinë time, ta dua të rri vetëm. Shkonte motra ja qonte ushqimin në darkë, u donë të rrinte vetëm, se ashtu ishte mësuar në shtëpi të rrinte qetësitë e vet. E qartë, ndërkohë ende nuk është marrë ndonjë informacion edhe nga policia aty në shtetin grek. Jo. Vllai juaj edhe një herë për ta theksuar edhe për teleshikuesit. Ka qenë në mënyrë ilegale në shtetin grek apo i paisur me dokumenta? Po, në mënyrë ilegale, në mënyrë ilegale. Në mënyrë thënë normalisht me letra. Me pasaport ka kaluar, me pasaport se s'ka pas asnjëherë problem me shtetin grek ai. Mendoni se ndoshta mund të jetë rikthyer në Shqipëri? E mendoj edhe atë Odet, apo në gjendje që ka qenë ai, ai nuk ka arritur të ecë shumë. Ai nuk mban të mend rrugën, se nuk e ka vite që nuk e ka bërë atë rrugën malit. Se po të kishte kaluar në dogan, doganat greke më tha mua policit që i kontrollojmë 2 herë në ditë. E kuptoj, do kishte gjurëm dhe shojnë në sistemin TIMS, nësa ai do kalonte. Po, me autobus. Po, kishte të hiki malit, të hiki malit nuk hikte dot se nuk ishte fuqi jo dhe të ecte. Unë po të bëjtë pyetje, dashur Miranda, sepse kam mbritur një informacion, një person që dyshon se e ka parë në Shqipëri, por ende nuk dihet nëse kemi të bëjmë me Elderin Zamakun apo me një person tjetër të ngjashëm. Po, ku e ka parë, në gjendë e ka parë? Ti do qëndrosh ende në lidhje, sepse ne do lidhemi në këtë momente me dëshmitarin, dhe dëgjojmë të dyja live. Se ku e ka para i dhe pse dyshon që është Elderin Zamaku. Ndërkohë regjia të ma bëj gati këtë lidhje telefonike të një qytetari i cili është lidhur me redaksin e emisionit pa i gjurëm dhe përshëndes. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike, zonjë. Falenderoj të dhe. Na keni kontaktuar dhe na keni dhe një informacion se dyshoni se keni par Elderin Zamakun. Po. Ku e keni par, zonjë, konkretisht? Unë për këtë person që ju fola, e kam parë në Fushkruj. Në Fushkruj? Nga Fushkruja, po, jam nga Fushkruja. Po? Edhe nuk e kam parë një herë, por e kam parë disa herë. Për herë të fundit? Disa rreth 20-ave më thot me ndja, po? Me pak plok të rënë të përkara, po? i bëshëm pak i shëndosh, po? Edhe 2-3 herë që e kam parë me një dy sportive si të kuqe. Kuqe me vija, sportive. A ka ngjashmëri me personi që po shiko, keni parë në foto? Po, ashtë i vërtetë sa ai është.
Por jetë 5-6 hapa, deri në 10 hapa, dhe bote një rëtullim, pap, nga mrapa. Në qëllova në rrugë, po flisja me një shërqëntime, edhe oh. Kërë basë bërë nesh, e bori veprimin, dhe nuk e dija se vun nga shëndeti mëndoro, se ka një problem. Edhe, po e shikoj e më hapi, po kërë qëka, e në thashëm, po kërë qëka. Më pra. Kanë ato, jo, e kemi parë disa herë. Ke parasysh që hecin darke dhe në gjithë heret gratë. Po? Kjerdit, edhe i se turra, i se reshti i masë. Pra, a i është një, a i nuk është banor i zonës, është i huaj në atë qytetë. Ja, nuk është banor i zonës, sepse unë jem nga Pushtruja, i njo, pakën në fytyra se me emna nështë nuk i njo kretë, sepse qyteti nuk është ka që vogën. Për e të fundit të lutem, kur e ke parë? E kam parë, tek është kastrati. Jo, për e të fundit, kohon, kohon, po të pjesë, për kohon. Më thonë të drejten, po? Kaca, kaca, por gjatë kërë e kam parë mbi 3-4 herë. Kur themi ca, si ta kuptojmë, sa ditë? Ka një muaj e ca, në më, ka. Para një muaj? Po, se vërtet, se kjo është tiks, kjo njëri. Por ndërkohë, këto ditë e fundit nuk e keni hasur më, që do thotë mund t'i larguar nga Fushkruja. Por nuk e kam parë me vëmendje ose unë ta dija që është i humbur, ta dija që kërkohet, unë do ta fotografoja, do ta shkruaja, po unë vetëm kur e pash emisionin, atëherë e bona lidhjen. Edhe i thoja aty më shoqi, thashë, no, i thashë ai personi që kalon te këtu. Dhe unë të falenderoj që na kontaktove. Është vërtet sepse ai ka qenë, po se ku ka vajtë, se nga ka vajtë tani nuk e di. Të lutem, më qëndro në linjë, mos ma mbyll telefonin. Miranda, po e dëgjon qytetaren? Po e dëgjoj. Ajo thotë është një trup pak i mbushur, në pjesën e përparme nuk ka flok i kanë rënë. Nuk e di nëse ke ndonjë pyetje për t'i bërë kësaj qytetare, se më mirë se ju kush e një vllajin. Ajo ka parë mënyrë, domethënë pa kujdesi. Si u duk ai djalë? Domethënë si ecte, si rrinte? Ju dukte normal. Jo, ajo po e tregon që mënyra se si është sjell në rrugë tregonte që kishte probleme të shëndetit mendor. Po. Ç'a bënte? Çfarë veprime bënte në rrugë? Po. E kemi qytetare. Më dëgjon zonj? Unë po të dëgjoj. Veprimet që bënte në rrugë. Sjellja, si sillesh ai? Ai nuk bënte në rrugë, vetëm ecte dhe u rrotullonte. Ecte prap bënte një rrotullim. Deri sa unë kam për bështin aty dhe e shikoj rrugën largë gjatë, nga rruga që unë nuk e pash më, ai mund t'i se bo një 15 rrotullime. Pra, e dashur Miranda, ky person që ka probleme me shëndetin mendor, që është parë në qytetin e Fushkrujës, ecte dhe rrotulloi në vend. Këtë veprim bënte her pasere. E ka bërë vllai juaj? Kishte veshur sa një bluzë të kuqe me vija, po pantallona. Nëse e ka fiksuar gjithmonë në zonja. Se ka fiksuar. Jo, e pyet zonjën, nëse ju kujtohet çfarë rrobat kishte veshur të tjera. Zonjë, më dëgjoni? Po, unë po dëgjoj. Kishte veshur një bluze me ngjyrë të kuqe. Na treguat. Po, sportive. Dhe dy herë që e kam parë me matë bluze. Kurse një herë tjetër e kam parë me një bluzë ndryshe. Nuk e kam të regjistruar sepse unë nuk e regjistrova se ta kisha ditur, e kisha fotografuar, e regjistruar të gjitha. Sa i s'ka marrë asë një robë me vete, a i s'ka marrë asë një robë bodeta me vete. E kuptoj që a i s'ka marrë roba me vete, por në situatë rrugë ndoshta mund të ndihmojnë nga qytetarë të ndryshëm. Këtë nuk e dim, por ende nuk jemi të sigurt nëse kemi të bëjmë me Elderin Zamakun, apo me ndonjë tjetër person që është i ngjashëm. Me siguri, me 100% se ky personi që u kërkoi asht ky që po them unë. Do një shenjë, do një karakteristik tjetër Miranda te vllai juaj, do një nishan të dukshëm se në pjesën e fytyrës paska një nishan. Mos zgaboj. E ka në pjesën e fytyrës një nishan. Jo një nishan shumë të dukshëm, po e ka një nishan. Afër hundës. Afër hundës, po. Nuk e di nëse zonja ka mundur dot të dalloj te ky person që nuk e mundur dot. Më thon të drejtën, tregoni transparent se unë jam grua e madhe. Po? Nuk ju afrova dhe ashtu se mund u duj, kam kupto. Se nuk e dija se çfarë si e tek. Nuk i shikoj drejt se tash po thot ke që më shiko. Të më pjesë gjithë të njerëzve.
Po, e qartë, Miranda po, më tërgo Miranda. Ishte i ruajtur në fytyrë. E dëgjoj zonja. Sa nuk ma mërë... Nuk ma mërë mëndja të ketë, ketë ruajtur gjekundi. Po, normal, nëse është situatë rruge... Zonje, dëgjuat? Jo, nuk, atër nuk e një gjoj, vetëm ty se një gjoj, atër se një gjoj. Nëse ishte i veshur pastër, ishte i ruajtur... Po, ishte i veshur pastër, i mirë ishte në fytyrë, jo, në njëri shëmtuar i bërë, ishte gogja i mirë, pak flok të rënë për para, nuk të jetë të përshtypjen kur e shikoje se ka një problem, vetëm kur hetëse u rëtullon dhe atëhere të jetë të përshtypjen. Unë të falenderoj, si që rishë, na more në telefon dhe na dhe këtë informacionit dhe pse... Ende nuk kemi të sigurt nëse kemi të bëj me Elderin Zamakun, apo me një person tjetër. Falenderoj zonjë. Për atë moment që e kam parë, për tani nuk e di se ku mund tjetë, për atëhere ka qenë ai dhe për ta them me 100% i suj motrës, se ka qenë ai. Tani nuk e di se ku mund ke shku. Se për atë muaj nuk është bërë akoma një muaj o deta, se ai me 17 ka humbur, me 21 kanë bërë këto atë. E qartë. Por zonja e tha, nuk jam e sigurt. Parafërsisht, për para një muaj, thot, e kam parë në qytetin e Fushkrujës. Nuk i di fiksa jo ditet, nuk më mbanë në ka të drejt. Po, të ketë i ku ka të shvejt, të ketë kaluar ku finin a i... Ndoshta, nuk është a i. Ndoshta, Miranda, nuk kemi të bëjmë e vlajt tuaj. A e bënd të a i? E bënd të atë rëtullimin kër esëse? Vlaj juaj, bënd e si veprim që esëse dhe rëtulloj? Po, ndalonte. Nuk rëtulloj, ku ndalonte. Edhe shikonte. Ndalonte dhe shikonte mrapa. Po, e vërtet, po, shumë e vërtet. Qësi duhet verifikuar. Gjithë njërëzit e rrugës, ku shkallonte. Por duhet verifikuar kjo informacion. Zonjë, unë të falenderoj. Falenderoj dhe të përshëndes. Unë për e pashma, do t'i dalë një herë, fotografoj, jo dërgoj ju fotografin, ju marë ju në telefon. Jo ta fotografosh. Por me njerë të nga telefonosh dhe do vim ne aty, në vëndi ku ti e ke parë. Po e pash, unë do t'a ndaloj dhe diskutohet, sepse unë kam edhe djalin, kam edhe burin shpijin. Të falenderoj. Do t'i sa më ndaloni. Të falenderoj. I shala, do zoti e gjeni. Të falenderoj, zonjë. Të falenderoj dhe ndërkohë i bëjthirë edhe unë gjithë qytetarve, nëse e njojnë Elderin Zamakun, apo mund t'a shikojnë, janë të lutur me njerë të lidhen me redaksin e emisionit Pajgjurëm, se kjo 26 vjeqar nga Rubiku Dashumish, ka unë bërzoj kontakti me familje në datën 17 maj të këti viti dhe nuk dije se qëfar ka ndodhur me fatin e ti. Miranda, nuk e din nëse kemi të bëjmë me vlajnë tuaj apo flasim për një person tjetër, por duhet verifikuar së kjo informacion. Nuk është sigurt. Nuk është sigurt, pa dyshim, por zonja bazohet vetëm në foton që ne kemi publikuar në emisionin Pajgjurëm dhe në bazë të fotos, ajo dyshon se personi që ka parë për para disa kove në Fushkruj mund të jetë pikërisht Elderin Zamaku. Se aji është edhe i dopë të deta tani, se më tha dhe mota është dopësuar, nuk është si që ka që në foto. Jo, si është dopësuar, më i dopës se fotot që ju na keni dërguar, që regjia vazhdimisht i jepë. Ne do mbetemi bashkë në kontakte, dashur Miranda, unë do mundohem që gjdo me zdit ta publikoj rastin e vllajt tuaj me shpresën që mund ketë telefonata dhe informacione dhe ju bëjthirje, dashur miq, edhe njerë për Elderin Zamakun, të 26 vjeçar që ka shfaqur probleme shëndetit mendor, ai është larguar pikërisht nga banesa ku jetonte në një shtëpi me qira në një fshat të verja së Greqisë në datën 17 maj dhe drejtimi është i paditur, por dyshohet sipas informacionit të fundit që mbriti tek ne se mund të ketë mbritur në Shqipëri dhe është parë në qytetin e Fushkrujës. Nga Elderin Zamaku do të kalojit në një tjetër histori, një histori që ka ndodhur përpara shumë viteve dhe bëhet fjalë për Petrit Çulaj, 46 vjeçari nga Marsia e Madhe Dashumish, që humbi kontaktet me familjen në datën 20 korrik të vitit 1995 dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Jeni duke parë pasaportën e Petrit Çulaj, ka qenë vetëm 19 vjeç kur humbi kontaktet me familjen, nëse është shëndoshë mirë, sot i bie jetë plot 46 vjeç. Ka kaluar plot 27 vite dhe në këto 27 vite, familja e tij nuk ka asnjë informacion se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e Petrit Çulaj, i cili momenti që doli nga shtëpia i tha babaj se do të shkonte të dy miqtë e tij dhe më pas të tre do udhëtonin drejt Greqisë, por nuk dihet nëse ai udhëtim u realizuan atko nga Petrit Çulaj. Ne japim sot se kemi dy dëshmi.
është ndezur një dritë jeshile pas 27 viteve për Petrit Çulaj, ku dyshohet se ai shëndoshë mirë, është gjallë, por ne fillimisht do të ndjekim një material, një kronikë që kemi përgatitur ku ka shumë detaje se si ka humbur kontaktet Petrit Çulaj, çfarë dyshohet për dy persona që ai do takonte, dhe rikthehemi në studio. Sa po kishte mbushur 19 vjeç aso kohë, Ur Petrit Çulaj doli nga banesa e tij më 20 korik 1995 në fshatin Zagor të Malcisë së Madhe. I riu ju thë familjarve se pasi të takonte një shok në Bratosh, do të niseshin bashk drejt Greqisë, por Petriti nuk u bë më i qallë. Dark, u mledhëm për familje, si zakonisht, edhe më tha nërë tjera, më tha që i babë nesër, thonë du më shkuar në Bratosh. Jam të bisedua me nga dy shokë, me shku për Greqi, se kishin kënë për para, i kënë këthyë. Nga ta shokë që kishte kënë që i kishin këthyë. Me grupin e parë? Me kishte venosë me shku me ta. Po? Mirë po ata ishte ko vere, dhe zetë korek. Ko vere... Në mojnë ata... që është larguar, ka marë sa si parash me vete, jo, për të udhëtuar një mjetë identifikimi? Unë nuk di, nga di vetëm kaqë. A i ka dalë nga shpia, edhe kur kishte pare në gjep, po? Gjallje tre motrës vetë. Vite, i thote, mi majë paret. Nuk majnë të pare me vetin. A ditë kur ka dasht me ik, i ka thonë motrës, Diana, mine plekt. Edhe kjo ja ka thonë, tash, vajza thot, ka pas 46.000 lek, as i lek tjetër. Kjo u vesh, u mathu ba gati, edhe u afruat e dera, babë tha ika, miri ta shnet, miru pashin. Dhe nga i moment? As një herë kur ma. Zbriti poshtë nga shkallë, takoj nonën e vetë, ajo i tha, Petrit, mësë vëna i tha se nata është e huja, e si dihet, e mësë vëna se mërzitën, hajtë e burneshi, tha, përse për mërzitën. Sa herë e parë që shkoj i dhije, nuk kishte, më falë një se. E kuptoj. Nuk kishte... As vese, si thomë në malqorës, as një loj, nuk ishte as një loj gjojështu, as merrej me pia, as merrej me cingara, as merrej... Nuk ishte konflikt me dika? As kishte konflikt me dika, në skur gjo. Ju i kini takuar këta mishte djali, nësë ishte takuar djali juaj? Jo, unë nuk i kam takua, se edhe ma dje dhe... Edhe në njeni nëse dy që i kam takua, vetë më kanë thonë në zdim gjojës. Ata thoshin, mas dy javë shkërkuen, që është në fjallë, thuj Petrit, hajde të shkojmë. Kjo është dukje të riut nga veriu i vendit la pas shumë pikë pyetje. Ai e kishte paralajmëruar largimin e tij 6 muaj para se të humbiste gjurmët, pasi në pikën e karburantit ku ishte i punësuar, Petriti kishte rënë kontakt me një shofer grek që transportonte naftë. Madje ky i fundit i kishte kërkuar 4 foto me qëllim për t'i nxjerrë një pasaport me emrin e djalit të tij grek, që Petriti të emigronte drejt Greqisë. Pra ishte korekt në marrëdhëniet familjare. Po nuk merrte resto, më kupton, nuk merrte, nuk dote me dhon gjë. Thosh më Petrit, pse nuk merr diçka ti? O bab, thotë nuk kam nevojë. Po pse? Ata shoferat grek që vin prej Korintit e prej Anena. Po. Këtu nuk gjejnë njerëz që flet shqip. Greqisht. Greqisht. Ky i ndihmonte dhe unë i ndihmoj. Në fillim të zhdukjes së tij, familjarët hasën vështirësi me autoritetet vendase, lidhur me shpalljen si të zhdukur edhe nisjen e kërkimeve. Kjo, sepse sipas familjarëve, policia pretendonte se nuk ishte të dhënat mjaftueshme për ta shpallur të humbur. Rasti i Petritit shkoi deri në gjykatën e rrethit Shkodër. Kalvari i gjatë i kërkesës së familjarëve vazhdoi deri në vitin 2015. Petriti ishte një djalë shtatlart me flukë kaçurela, njëri jo problematik, i qetë, ndërsa për të ishte era e dytë që tentonte Greqinë. Ai kishte shkelur edhe më parë tokën greke, por u kthye me kërkesën e tatit. Familjarët ngrenë dyshime për fatin që mund ketë patur i biri. Ai vetëm se ka pa, di çka ka pa, sa i mendoi unë, ndoshta mund të jetë një shkak kjo, mendoi vetë, sa ai ka besuar pak tepër. Në shoqëri ka besuar pak tepër. Dhe mund të kërën viktime shoqërisë. Mund të ketë ra viktime shoqërisë. Ai sa shoh me sy më thon, sot sa shoh me sy më thon. A e donë këtë që shemë e sënë, apo donë me ditë vërtetën, qoftë edhe i unë. Thëmë, ja, duhet vërtetën. Nuk e bjerë kuptën. Ju kuptoj drejtë. Qëfar do që të këndodhën me jetën e ti, ju doni të dini të vërtetën. Duhet me ditë vërtetën.
Kjo është historia e Petrit Çulaj, dashumish 46 vjeçari nga Malësia e Madhe, i cili ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në datën 20 korrike të kësaj të vitit 1995. Ai doli nga shtëpia për të shkuar në një fshat ngjitur fshatit të tij, do takonte dy shok dhe do nisej drejt Greqisë, dy shok të cilët deklaruan më pas se nuk e kishin takuar Petrit Çulaj. Ka mbritur një dëshmi, një qytetar i cili e ka parë emisionin pa gjurmë, momenti që babai i tij ka qenë në studion tonë dhe ka treguar dhe ka rrëfyer historinë e Petrit Çulaj, ka treguar pikërisht se në vitin 1995-96 ai ka parë një person të ngjashëm dhe ka takuar dhe dyshohet se është Petrit Çulaj. Ne do ta ndjekim në këtë moment dëshminë dhe rikthehemi në studio. Në Omonia të Greqisë, ka qenë rreth orës 9 darkës apo 10, ne zbritëm aty edhe këta ishin 3-4 shok aty, si në basë fjallëve të ti që esë në Zagora, më fa aty. Por qëfar viti bëhet fjallë? Për 95 apo për 96 maksimumi. Ka qenë muaj të torë në ndorë. Këta ishin 3-4 shokë. Edhe ne ishim 3 veta këmë jenë. Na u afrua njeri, a ishte moshe madhe jo, se ty është moshe vogël 20 vjeqë. Edhe aty hymë në muhabet për ato buza, për linja. Edhe hymë muhabet nga je, nga fjeri, po ti nga Shkodra. Aty bëjshin ta gjera maritete, aty të ka i vendin, në Omonia. Qfarë për shumbull? Bëjshin gjera shqiptarë me shqiptarë. Grabitje, e kuptoj. Edhe unë i thash në Shkodër kam njerës, në Zagorë kam motrë. Ky djali ka të gjuar, edhe u aprot edhe më ka heqër veqëm tha, i që këtu. Ndoshta është kyja ka qenë tjetër, unë nuk e di. Po, ama, a i që ka Zagora. Po këshu ka që një gjatë, që trupi ka pasur? I thonë 27 apo 26 vjetë. Po, po. Të fe mund të gënjej kotë. Unë ti këta që a ishte mosherete 20 vjeqë maksimumin. Dhe që ishte nga Zagora? Po, që ishte nga Zagora. Po, një sekundatin tim. Fejmë se këta ishin dy shokë të një moshe. Dhe të dy ishin po nga Zagora? Na jo thonë ishin, ako piku ishin. Kërë më tha jam nga Zagora. Që unë më sotë të pishin. Nga Veriu, e qartë. Zonë e Veriu, dishe. Kjo është dëshmia që mbriti për Petrit Çulaj, dashumish, ky qytetar i cili tregon se rreth vitit 1995-1996 ka qenë muaj tetor nëntor në Omonia të Greqisë. Thot ai, ka takuar një djalë nga Zagoria, 20 vjeç, dhe këto të dhëna përkojnë me Petrit Çulaj, edhe nga fotoja që ai ka parë në ekranin ton, dyshon se mund të ketë qenë pikërisht Petrit Çulaj. Mund të kemi në këtë moment një lidhje telefonike edhe babain e tij dhe përshëndes më një herë. Përshëndetje. Më dëgjon, përshëndetje. Ndërkohë sa të bëhet gati lidhja telefonike me babain e Petrit Çulaj, unë do kaloj te dëshmia e dytë, sepse një tjetër qytetar na ka shkruar pikërisht në numrin tonë të telefonit në WhatsApp, ku jep një dëshmi shumë të rëndësishme për Petrit Çulaj, dhe regjia në këtë moment do më ndihmoj për të ma vendosur në wall për ta lexuar dëshminë e dytë që vjen pikërisht për Petrit Çulaj. Ka qenë muaj korik 1994. Kemi qenë një grup personash që kemi ikur nga Mali, nga Korça. Kemi udhëtuar me ditë të tëra dhe kemi arritur në qytetin e parë në Greqi. Ai ka kaluar me mua deri në Kosturi. Ai do ikte në një tjetër qytet të Greqisë. Ai ka arritur deri në Greqi, shëndoshe mirë, por më tepër nuk ka, do të them çfarë ka ndodhur, nuk e di thot. Ndërkohë ky është mesazhi që unë dua të jap në këtë moment, pasi me zonjën e fjalë që ne kemi folur edhe në telefon, a na ka dhënë dhe të tjera detaje, ajo bazohet nga fotoja dhe nga emri, i kujtohet shumë mirë, pikërisht që në atë vit ajo ka udhëtuar me Petrit Çulaj drejt Greqisë, por ajo nuk është e sigurt për vitin 94 apo 95, kur kanë udhëtuar nga Korça drejt Greqisë nga Mali, sepse Petrit Çulaj, unë e theksoj, ka humbur kontaktet me familjen në datën 20 korik të vitit 1995. Ndërkohë e kam edhe babain e Petrit Çulaj dhe e përshëndes. Përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Në fakt, sa po dhash dëshmi për djalin tuaj, që kanë mbritur në studion e emisionit pa gjurmë, por ende nuk jemi të sigurt, ndoshta nëse bëhet fjalë për djalin tuaj apo bëhet fjalë për të tjerë shqiptar.
Po? Dëshmia e parë erdhi nga një qytetar i cili deklaron se rreth vitit 1995-1996, ka qenë muaj tetor nëntor, thot, nuk më kujtohet mirë, në Omonia, ka takuar një djalë, i cili ka qenë rreth 20 vjeç në atë kohë, thot ai, duke u nisur nga pamja fizike. Po. Pasi kanë bërë një bisedë, ai ka mësuar se ky djalë ishte nga Zagorea, fshati Zagore, Malësisë së Madhe, pasi ja kishte deklaruar. Ati nuk i kujtohet emri, se kishte pyetur edhe për emri, por nuk i kujtohet, por vendlindja i kujtohet shumë mirë, sepse nga i fshat ai paska edhe miq familjar të tij. Dhe i kujtohet ky detaj sepse ka bërë bisedë me këtë shqiptar që dyshoi gjithnjë që është Petri Culaj dhe ka pyetur për të afrimit e tij që ndodheshin atë fshat dhe djali në fjalë i njinte. Prandaj ai e ka fiksuar mirë Zagoren, fshatin Zagore që ishte ky djal. Ai thon nga fotoja që un kam parë, besoj që mund të jetë Petri Culaj. Po. Ndërkohë nuk jemi të sigurt sepse bëhet fjalë për shumë vite. Ndoc, por numrin e qytetarit të dëshmitarit, unë do t'a vë në dispozicion, do t'a dërgoj më njëherë me mesazh që ju të kontaktoni dhe të flisni vetë për më shumë detaje. Po, kë është në Shqipëri apo është jashtë? Është në Shqipëri. Po. Ndërkohë një dëshmi e dytë ka ardhur nga një zonjë. Edhe një dëshminë, ma nxjini në wall regjia. Një zonjë tregon se në vitin 1994, por nuk është e sigurt, 94 apo 95, ka udhëtuar nga Mali, nga Korça, drejt Greqisë. Kanë qenë një grup personash, dhe asaj kujtohet mirë që aty ka qenë edhe Petri Culaj. Dhe po të lexoj fjalët e saj. Ka qenë muaj korik 1994. Kemi qenë një grup personash që kemi ikur nga Mali, nga Korça. Kemi udhëtuar me ditë për të arritur në qytetin e parë në Greqi. Ai ka kaluar dhe ka fjalën për djalin tuaj me mua deri në Kosturi. Ai do ikte në një tjetër qytet të Greqisë. Ai ka arritur deri në Greqi shëndoshe mirë, por më tepër se çfarë ka ndodhur me të, nuk e di. Zonja nuk i kujtohet mirë viti, se ne kemi folur në telefon më pas kur na mbriti ky mesazh. Ajo nuk donte të fliste dhe të bësh publike, por dhe numrin e kësaj zonje unë do ta vë në dispozicion, sepse kam folur dhe kam kërkuar DNA-n e saj që ti të flasësh dhe të jesh në kontakt edhe me zonjën dhe të mësosh të vërtetën, ndoshta këto informacione ndezën për herë të parë një dritë jeshile edhe tek ne për djalin tuaj Petri Culaj. Zoj edhe një herë për atë parë, ku në qaj qytetit Greqisë bëhat fjalë? Afin. Në Afin. Po. Ndërsa informacioni dytë, flitet që ai ka udhëtuar nga Korça drejt Greqisë dhe janë ndarë në Kostur të Greqisë. Mirë, zoj të lutem, më dërgo telefonatat nëse mundesh. Ndoc, pa tjetër, unë sapo të mbyllë emisionin, ndoc, me njerë do dërgoj të dyja numrat e dëshmitarës dhe dëshmitarë që ti të flasësh nga afër, ne duhet t'i verifikojmë, e theksoj kanë kaluar shumë vite dhe nuk është e letë as për ne, por uroj dhe shpresoj që t'jenë lajme të vërteta dhe ne t'arim të zbulojmë të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e djalit tuaj. Uroj të ndodhi kjo gjë, ndaj do mbetemi bashkë në kontakt për të gjitha detajet. Faleminderit. Edhe unë të falenderoj, të falenderoj që të pata pikërisht në këtë transmetim. Do t'i dërgoj. Gjithë mirat, të falenderoj. Ndërkohë, po shkoj drejt fundi, nuk kam më kohë televizive, por edhe njëherë pasaportën për të përsëritur të dhënat e Petrit Culaj, dashumish, 46 vjeçari nga fshati Zagore, Malësisë së Madhe, i cili ka humbur çdo kontakti me familje në 20 korrik të vitit 1995 dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Nëse ju keni informacion, jeni të lutur të lidheni direkt me studion e emisionit pa gjurmë. Dhe kështu kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar bashkë sërish të nesër. Mos haroni, live ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim!